Organizatat e dala nga lufta ushtrisë qirimtare të Kosovës gjatë akimit të përbashkët me familjarët të vrarve nga ushtria Macedonës e Nukumanovë, randakor që trupat e viktimave të prehe në varezat e dëshmorve të kombit në Prishtin. Si pas një njoftimit të organizatave të dala nga lufta, është emeluar këshili organizues për përgatitjen dhe organizimin e ceremonisë së varimit, i cili përbëhet nga familjarët të dëshmorve, organizatat e dala nga lufta u qëkës dhe personalitetet të tjera. Këshili organizues është në kontakt të vazhdueshëm me familjen e dëshmorit B. Grizaj, si dhe me personalitetet e komunës i Deçanit, në mënyrë që varrimi i ti tij të mos bëhet ndarës nga shokët. Këshilli organizues pas kontakteve me zyrtarët e Institutit të Mjekësisë Ligjore ka vendosur që të gjithë dëshmorët të varrosen në datën 26 maj, ditën e martë në varrezat e dëshmorëve në Prishtinë në orën 17. Si pas organizatave të veteranve, për mbajtjen e ceremonisë mortore dhe nderimit që do të bëhen dëshmorëve, opinioni do të njoftohet gjatë ditës së hënë.